Në ditën e dytë të grevës pa shpallur nga kontrollorët e trafikut ajror, situata në aeroportin ndërkombëtar Nënë Tereza mbetet ende pa zgjidhje. Qindra qytetarë kanë qëndruar me orë të tëra në pritje për të kryer udhëtimin, por ata kanë mbetur pa një përgjigje. Shumë prej tyre kanë patur edhe udhëtime për arsye shëndetësore. Unë jam nga Vlora që kam arritur këtu. Në orën 9 jam këtu që nga ora 9. Ndonjëm ishim për të vajtur për në Gjenova, nuk ishte linjë prem për në Bergen. Bergamo na dha sot që do vini brënda, vajtëm për të bërë qekin, na dha në prap lajmë që jikni. Qa do bëje në Itali? Ne kemi vizitat me të keqen. Unë kam familjën atje, doja me bëtë qa vizita, edhe ka që 3 orë që rikëtu, ishim brenda, bëm qekin dhe nuk futuron. Zonj, nga je dhe për ku do dhëtë? Nga Lezhë, për Gjermani, Dortmund. Pas bilete në orën 6:30 në gjesit, edhe na thanë për në 2 muaj të gjysë. Të një s'ka informacion. Ju keni arë që në orën 4? Kemi arë që në orën 4 në gjesit të. Po presim, në thonë në 2 muaj të gjinsë, të është s'ka informacion. Të regon veni dhe shteti ku jemi. Që të themi, që të rrim këtu më mes rrugës me fëmijë të vegjel. As kompanija s'jep informacion, as shteti, as punojësit e aeroportit, as që gja. Po në jetoj në Itali. Kam lanë nusën edhe gucën, atje kom ikë për 2 ditë në Kosovë me por në onan se ka qenë i qikë smutë, keqë. Erda këtu, pa bon kur falemërimi, pa kur gjonë, është në lukë. Disa kompani aerore janë përpjekur t'ju shpjegojnë pasagjerëve për spostimin pa afat të fluturimeve të skeduluara. Është janë anulluar, është vetëm informacion që po ne. Është anulluar për gjithë ditën. Sot Alba Wings Bergamo nuk operon. Nuk operon. Nuk operon sot? Po. Do të flisim me call center për ndryshimin e destinacionit. Në mesditë ministrja Belinda Balluku njoftoi se në aeroport këtë të njëjtë do të nisin fluturimet esenciale, por nuk dha detaje se kush do të jenë kontrollorët e trafikut që do të menaxhojnë këto fluturime. Këto fluturime përfshin fluturimet humanitare, fluturimet emergjente, ato shëndetësore, fluturimet diplomatike, fluturimet shtetërore dhe ushtarake. Mësohet se qeveria ka kërkuar ndihmën e partnerëve të huaj për të marrë kontrollor nga jashtë dhe ky fakt do të bëjë që nga dita e premte të nisin fluturimet normale. Jetë e pamundur në këto momente që të kemi fluturime komerciale, pra fluturimet aviacionit civil, por gjatë ditës është duke u punuar për të arritur në një zgjidhje edhe të këti problemi shumë të madhë, për të thënë të drejton, që si pas të gjitha planeve tona do të mitigohet në ditën e nesërme, kështu që nesër, që nga orët e para të mëngjesit dhe gjatë gjithë ditës, do fillojmë të kemi operime normale në aeroportin e Rinasit. Ministria përforcoi qëndrimin e një ditë më parë që e gjithë kjo situatë është e mirë organizuar dhe për këtë fakt do të ketë një verifikim të hollësishëm. Nga ana tjetër, aeroporti njoftoi se pasagjerët që do të udhëtojnë në Dubai do të nisen me autobus drejt Podgoricës për të kryer fluturimin nga Malizi. Edhe ata që do të vinë nga Dubai do të kthehen nga Podgorica. Ndërkohë në ndërtesën e kullës dhe trafikut ajror, ndodhen vetëm punojësit e shërbimeve mbështetëse, por jo kontrollor. Policia e rendit së bashku me ato ushtarake ndodhen që prej ditës së mërkurë në ambjente të alp kontrollit si një masë shtuar sigurie.